Kuas, mirë mbrëma, jeni me edicionin qëndror të lajmeve në RTK. Me vazhdim, ndjekim disa nga titujt e ngjarjeve kryesore që shënuan ditën e sotme. Krye parlamentare viziton Shkupin 3 ditë para referendumit, nga atje veseli fletë edhe për zhvillimet politike në Kosovë. Dy deputet në paraburgim për kanosje të prokurorit, sot u arrestua Shkumbin Demalia i kurse Milen Zekes ju zgjat paraburgimin e 30 ditë. Ka muaj që në burgjet e Kosovës janë duke ligjeruar imam të cilet po e shpjegojnë islamin në mënyrën e drejt e jo të radikalizuar. Shkalla e papunësis të gratë mbetet shumë me lartë se të burrat në Kosovë, por ato që punojnë pagukën për 5.2% me njështë të burrat. Fillojmë tani me gjërësisht nga Shkupi, krye parlamentari Veseli ka deklaruar edhe njëherë se Kosova është e gatshme që t'i futet për mbyllje se dialogut me Serbin për të zgjidhur mosmarrveshjet historike. Veseli po ashtu tha se Kosova nuk ka pretendime territoriale ndaj asnjë shteti fqin. A i bërë këto komente pas një takimi me homologun e ti Talat Gjaferi, me të cilin u takua vetën 3 ditë para se në Maqedoni të votohet në referendumin historik për çështjen e emrit. Kreu i Kuvendit të Kosovës, Kadri Veseli, deklaroi në Shkup se Republika e Kosovës, si shtet i pavarur dhe sovran, ka gatishmërinë që të futet në fazën finale të procesit të dialogut me Serbinë për të kalimin e mosmarrveshjeve historike me qëllim të hapë perspektivës për të dyja vendet për integrim në Bashkimin Evropian. Në konferencën e përbashkët për gazetar me homologun e ti Talat Gjaferi, Veseli tha se Kosova nuk ka pretendime teritoriale ndaj asnjë shteti fqinj. Kosova, Republika e Kosovës, si shteti pavarur dhe sovran, nuk ushqen asnjë formë aspirat pretendime teritoriale ndaj asnjë shteti fqinj. Ne dua, njëtën kohë të respektohemi si sovranitet dhe integritet teritorial dhe institucional. Për Republikën e Kosovës në këtë fazë, kër ne jemi në bisedime me Serbia, shumë rëndësi funksionaliteti i gjitha institucionet tona në gjithë hapsiren e teritorit Republikës Kosovës. Ne kemi në situatë e cila është reale, pjesën veriore të Kosovës, ka progres dhe duam ta përfundojmë njërën ma pozitive dhe pa konflikt. Përpjeket për gjetjen e zgjidhjes përfundimtare të raporteve mes Prishtinës dhe Beogradit, mbështeten edhe nga Maqedonia, deklaroi Talat Gjaferi, kryetari kuvendit të vendit qinj. Unë si kryetar parlamenti dhe gjithë institucionet tjera mbështesin përpjeket e dy vendeve, pra Republikës Kosovës dhe Republikës Serbis, për vazhdim të bisedimeve bilaterale për gjetjen e zgjidhjes finale të raporteve mes dy vendeve. Krye parlamentari Veseli, gjatë vizitës zyrtare në Shkup, u bëri thirrje qytetarëve të Maqedonisë që të dalin dhe të votojnë në referendumin e 30 shtatorit për çështjen e emrit dhe të përcaktohen për një ardhmëri evropiane. Tras qytetarët e Republikës së Maqedonisë ditën e diele masovikisht të drejtohen vendimarrës si i hap perspektivë shtetit juaj, mirëqenies qytetarëve të juaj drejt Bashkimit Evropian dhe NATO-s që t'i thoni po referendumit. Kurse kreu i kuvendit të Maqedonisë Talat Gjaferi bëri të ditur se institucioni që ai drejton ka formuar grup parlamentar për bashkëpunim me Parlamentin e Republikës së Kosovës, duke konsideruar se ky grup do të shërbej për intensifikimin e marrëdhënieve mes dy vendeve dhe zgjerimin e bashkëpunimit mes tyre. E kryetari i Lidhjes Demokratike të Kosovës, Isa Mustafa, ka deklaruar se idet për korrigjim apo ndryshim të kufirit shkatrojnë qenjen shtetërore dhe na sjellin në një gjendje të padefinuar. Mustafa në një postim në rrjetin social ka thënë se korrigjimi i kufirit dhe shkëmbimi i territorit nuk e përfundon raportin me Serbinë, por e thellon ambullin e shtetit të Kosovës. Ai thotë se kjo sjellje është mohim i deklaratës së pavarësisë nga gjoja institucionit formalisht më të lartë të vendit.
Kreu I LDK-s konsideron se Kosova I ka kufit e vet të merituar dhe legjitim se prekja kufive është cenim I qenjes sonë shtetërore. Serbia duhet të pranoj Kosovën në kufit që ka shpallur pavarësinë dhe në të cilet e ka njohur mbi gjysma shteteve të rruzullit toksor, ka shkruar ndër të tjera Mustafa. Të lajmeve. Kthehemi tani në Prishtinë. Partia më e madhe opozitare, LDK, është duke përgatitur tekstin e mocionit të mosbesimit për qeverinë Haradinaj. Në emisionin Studio Hapur me gazetarin Arton Mulliqin, në RTK 3, sekretari përgjithshëm I LDK-s Ismet Beqiri, tha se bashkë me parti tjera opozitare shumë shpejt do të procedojnë mocionin kundër qeverisë, por ide të tilla nuk po e friksojnë qeverinë Ramush Haradinajt. Shefi I grupit parlamentar të AK-s, Ahmet Isufi, tha se opozita është e çakorduar dhe se nuk mund të rrëzojë qeverinë Haradinaj. Ndjekim pjesë nga debati zhvilluar në emisionin Studio Hapur në RTK 3. Ne mendojmë që gradualisht duhet të përgatitemi dhe po përgatitemi për një mocion të mundshëm, po ne jemi të vetëdijshëm që aktualisht ndoshta na duhen 4-5 vota për të realizuar gjërat e ne për të rrëzuar qeverinë. Dhe për të shkuar në zgjedhje, sigurisht të I pasë parasysh shumë rrethona dhe të funksionimit të koalicionit, ne besojmë që do të gjejmë mirëkuptim të ndonjë deputet, këtë rast të përmendet edhe Nismën, që unë e kam pa edhe atë që presin edhe mi dërzu, ose dërgu ftesë publike, pse do ta bëjmë edhe me shkrim, do ta bëjmë me kohë, pasi t'i bëjmë gjitha përgatitjet, ne në shkrimet... Tani po i ftoni që t'ju bashkohen. Gjithsesi, ne në shkrimet vetë që kemi të gatshme, flasë si LDK, po edhe të tjertë kanë shprej gatishmëri edhe dy parti tjera opozitare. Po nuk mund të thamë sot cila mund tjetë data ose dita, por se këte e kemi marë shumë seriosisht, nuk ka asë një diskutim, nuk e kemi bo sepse këta, kërin të gjënë ka e thujnë se kanë për një me, ose është loj fjallsh, ne do të procedojmë, sigurisht, në moment kër vlerësojmë që do t'i kemi edhe votat, ka shumë arsye. Zotri Sufi, përshëndetje nga studio RTK-s, nëse na dëgjoni, a ju friksojnë veprimet e opozitës se mund të rëzohet qeveria juaj? Aktualisht kemi një opozitë cila është shumë divergjente mes vete dhe nuk kanë një harmoni, prandaj qeveria është duke punuar, është stabile, po vazhdojnë punën dhe unë besoj që me këtë mënyrë të sjelljes së opozitës nuk kemi zgjedhje, nuk kemi pretendime të cilat mund të jenë serioze. Njëra thret seancë të jashtëzakonshme me një rezolut, tjetra thret me nënshkrimet të cilat I dorëzohen partive tjera, e treta fton protesta, do më thonë është një opozite çakorduar e cila vërtet nuk e rrezikon këtë qeveri. Sa I përket çakordimit, nuk di ja ka çakordim madh-madh se vetë aktualisht që është funksionon koalicioni. Sa I përket dhe të të asaj se nuk ka akordancë në mes opozitës, ne mund të kemi një mendim ndryshëm, por se mendimin e kemi përbashkët me shkurtue qeverisin e kësaj qeverie edhe me pengu zotin Thaçi, cilin po ashtu, s'pakun paraqitje, ju e thoni që jeni kundër ides së ti për korrigjim të ashtu quajtur të kufirit. Edhe presidenti, edhe kryeministri, edhe krye parlamentari, para se dalin me ndonjë ide, duhet të konsultohen mes veti, edhe me opozitën, edhe me shoqërinë civile, me gjithë mekanizmat, sidomos kur kemi të bëjmë me çështje të ndihshme nacionale. Dhe ne nuk e kemi fshehur ose nuk e kemi ndalur angazhimin tonë që Kosova të mos cënohet në territorin e vet. Ndërua shikues, tani do të provojmë të lidhemi me gazetarin ton, Balon Bajrami, I cili ndodhet në New York, pra për të parë të rejat e fundit që delegacioni jonë pritet tiket, pra pritet të takohet me përfaqësues të shteteve të ndryshme atje. Balon, mirë mbrëma, shpresoj se po dëgjohemi dhe na thuaj të rejat si është agenda për nesër për krerët të shtetit Kosovës. Po gëzim përshëndetje për juve, për gjithë shikuesit e radio-televizionit të Kosovës. Pra, po e fillojmë një përmbledhje ku po vazhdojmë pra sesioni I 73 I sesionit pra të asamblese përgjithshme të këshillit të sigurimit të organizatës e kombeve të bashkuara, ku tema më më rëndësi janë pra ato që janë shqetësim për gjithë globin, veçanërisht për emigrantët në Evropë dhe çështja e terrorizmit në botë. Ky është edhe një rast I mirë pra që pjesëmarrësit e këtij samiti po takohen me shtetas të vendeve të ndryshme për thellimin e bashkëpunimit dhe për avancimin e proceseve
në përvende të ndryshme të botës. Edhe delegacioni i Kosovës përshfrytëzon këtë mundësi pra duke u takuar me mbështetas dhe lider të ndryshëm, të cilët në një mënyrë apo tjetër mund të ndihmojnë avancimin e proceseve të shtendërtimit të Kosovës, çështjen e njohjeve, antarësimin në Interpol dhe avancimin e proceseve tjera në drejtim të shtetë ndërtimit të Kosovës. Presidenti Thaçi dhe kryeministri Haradina kanë takuar pra sekretarin e përgjithshëm të NATO-s Jens Stoltenberg, me cilin kanë diskutuar për zhvillimet e përgjithshme politike në Kosovë, veçanërisht me ato që kanë të bëjnë në aspektin e sigurisë, me tekst të veçantë për transformimin e FSK-s në forcat armatosura të Kosovës, duke kërkuar pra mbështetjen e zotit Stoltenberg në këtë drejtim, pasi ky transformim do të ndikojë edhe në qëndrueshmërinë e sigurisë jo vetëm në Kosovë, por edhe në rajon e Magjor. Presidenti Thaçi ka takuar edhe presidentin turk Recep Tayyip Erdogan, me cilin kanë diskutuar para për zhvillimet në përgjithësi, ndërka që zoti Erdogan ka rikonfirmuar mbështetjen për Kosovën, veçanërisht sa i përket çështjes së lobimit për njohje të reja dhe antarësimit në organizata të ndryshme botërore. Po ashtu presidenti Thaçi ka takuar edhe emirin e Katarit, pastaj presidentin e Zvicrës dhe përfaqësuesen e lartë për siguri dhe politikë të jashtme Frederika Mogherini. Agjendë tjetër të takimeve ka edhe kryeministri Ramush Haradinaj, gjatë ditës ka takuar pra kryeministrin e Holandës, ato të Principatës Andorës, presidentin e Slovenisë dhe ka qenë në një darkë pra me përfaqësuesen e lartë për politikë të jashtme dhe siguri Frederika Mogherini. Kryeministri tani gjendet në Washington, ku është duke zhvilluar takime me senatore kongresistë, të cilët kanë një rol jashtëzakonisht me ndikim. Në ndruar shikues, ju kërkojmë falje, kishim prap probleme teknike dhe ne vazhdojmë edicionin me informacione tjera. Ndrojmë te me urdhër të prokurorisë themelore në Prishtinë, është arrestuar deputeti AK-s Shkumbin Demalijaj. Lajmi për RTK ka konfirmuar zëdhënësi prokurorisë themelore Kremlutfiu. Deputeti Demalijaj është ndaluar për shkak se ka kanosur ish prokurorin special të Kosovës, Eles Blaka, i cili po jeton të rastin e listave të veteranëve të ushtrisë qlirimtare të Kosovës. Për shkak të kësaj vepre penale, deputeti Demalijaj është shqiptuar masa ndalimit për 20 tetor. E pas arrestimit të ti ka reaguar bashkëpartiaku i ti Daud Haradinaj, i cili konsideron se në këtë rast prokuroria ka bërë një gabim të përsëritur. Ndalimi i Shkumbin Demalijajt është i pa drejt për shkak se është reagim emocional, me qenë se ati ju ka dëmtu prindi i ti, baba i dëshmorit, vëllau i dëshmorit, baba i invalidve të luftës dhe nuk duhet të konsiderohet në asnjë variantë si kërcënim nda institucioneve të drejtësisë. Dhe në këtë rast, prokuroria ka bërë një gabim të përsëritur, ka thënë Haradinaj. Edhe deputeti tjetër i kuvendit, Milejm Zeka, ka mbetur në paraburgim. Ati gjukata themelore Prishtines i ka caktuar masën e paraburgimit prej 30 ditësh. Gjukata ka konstatuar se kërkesa e caktimit të masës e paraburgimit kundër Zekës është mas adekuate dhe domosdoshme në këtë fazë të procedurës, për sigurimin e pranisë së tij në procedurën penale dhe zhvillimin e papenguar të procedurës, duke marrë parasysh se i pandehuri ka kanosur prokurorin e prokurorisë speciale Afrim Shefkiu. Në një kumtes për media, thuhet se prokurori Shefkiu ka ngritur akt akuz ndaj të pandehurit Zeka, gjë që shton edhe më shumë rrezikun se i pandehuri do ta përfundojë veprën penale për të cilën është kanosur ta kryej. Flasim tani për një temë tjetër, a do të bëhet Kosova pjesë e Interpolit? Zyrtarët e shtetit thonë se të gjitha institucionet e Kosovës kanë punuar tashë një vit që të sigurojnë votat e mjaftueshme që Kosova të jetë pjesë organizatës më të madhe botërore të policisë Interpolit. Asambleja e përgjithshme mbahet në nëntor të këtij viti në Dubai, e që Kosova është pjesë agjendës për pranim, ndërisa Serbia përmes vendeve të tyre mike vazhdimisht po lobon për pengimin e antarësimit të Kosovës në këtë organizatë. Çështjet e kryer po e shohin zyrtarët e institucioneve të Kosovës antarësimin e vendit tonë në Interpol. Pranimi i Kosovës në mekanizmin më të madh të policisë në botë mund të ndodhë në fund të nëntorit, kur asambleja e përgjithshme e Interpolit ndihet në Dubai, e që Kosova tashmë është pjesë e agjendës për pranim. Zëvendës ministri i punëve të brendshme Izmizeka
thot për RTK-n se grupi ndër institucional dhe partnerët ndërkombëtar tashti sa kohë kanë lobuar në vende të ndryshme që të arrijnë votat e mjaftueshme për pranimin e Kosovës në Interpol. Mund të them lidhshëm se sikurse edhe në organizata tjera ndërkombëtare që ne bëjmë lobime, kemi bërë në këtë drejtim. Po Interpoli është pjesë e veçantë, një organizatë e veçantë e sigurisë që kanë ndërlidhshmëri me gjitha aspektet, qoftë krimit të organizuar, qoftë terrorizmit, ekstremizmit, dhunshëm etj. Etj. Që është interes reciprok edhe i vetë shteteve të Ballkanit, vetë shteteve të Evropës dhe të botës. E Serbia jo vetëm që ka lobuar kundër pranimit të Kosovës në organizata të ndryshme ndërkombëtare, por edhe përmes shteteve miqe të tyre, tashti sa vjet kanë lobuar që të pengojnë antarësimin e Kosovës në Interpol. Por Zeka thot se përpjekjet e Serbisë për të ndaluar Kosovën drejt kësaj organizate janë të kota. Sipas tij, Kosova matematikisht tashmë ka siguruar votet e mjaftueshme në asamblenë e përgjithshme të Interpolit. Besojmë fuqishëm që kësaj radhe edhe fortuna në thojza, si të themi, e qeverisë sërbe, e cila nuk ndalet asësi, që të pengoj këto procese integruese të Kosovës, nuk do të gjejë rrugën e duhur. Kosova ka miq të shumë tash, ka miq, ka kriju aleat mirë në pothuajse në të gjithë globin, dhe kështu që shpresojmë që gradualisht do të jem pjesë e një mekanizmi të rëndësishëm ndërkombëtar. Andarësimi i Kosovës në organizatat ndërkombëtare të sigurisë duhet të shihet nga të gjitha akterat, po dhe vetë Serbinë, si një proces i natyrshëm ndërkombëtar që do t'i kontribuojë rritjes së sigurisë. E drejtori i policisë Rashid Çalaj në një intervistë për të kënd ditë më parë ka thënë se është punuar vazhdimisht nga të gjitha institucionet relevante që policia Kosovës të jetë pjesë e Interpolit. Gjasat janë mjaftë të mëdha, ne jemi duke punuar vazhdimisht, jo vetëm policia Kosovës, po edhe Ministria e Punëve të Mbrojtshme, edhe gjithë shoqëria kosovare, gjitha institucionet, edhe shoqëria civile, edhe Parlamenti i Kosovës, edhe deputetët, edhe qeveria, edhe gjithë, që këtë vit Kosova, edhe partnerët ndërkombëtar më së rrai, partnerët strategjik që i kemi, janë të angazhuar maksimalisht të ndihmojnë që këtë vit të bëhemi anëtarë të barabartë në Interpol. Ramush Haradinaj vitin e kaluar kishte marrë vendim që të shtyejë votimin për anëtarësimin e Kosovës në Interpol, por në takimin e ardhshëm të kësaj organizate për shkak të mungesës së votave. Ai disa herë ka thënë se antarësimi i Kosovës në Interpol është kontribut direkt në luftimin kundër krimit ndërkombëtar dhe terrorizmit, e që sipas tij, Kosova është e gatshme të marrë përgjegjësitë plota si antare Interpolit. E sot në Prishtinë janë takuar zëvendës, komandanti i KFOR-it Janës dhe sekretari i Këshillit të Sigurisë të Kosovës Shpend Tërdeva. Aty u tha se organizatat në Kosovë janë të trajnuara mirë, por prap ka hapësirë për përmirësim në zhvillimin e proceseve të menaxhimit emergjent. Fusha e sigurisë në vend është drejt forcimit dhe për të ngritur kapacitetet lokale, sekretari i Këshillit të Sigurisë të Kosovës, Shpend Tërdeva, u takua me zëvendës komandantin e KFOR-it, General Brigade Janos, ku treguan për aktivitetet e përbashkëta dhe përparimin në fushën e sigurisë. Kryesisht kemi bisedu për punë dhe aktivitetet e përbashkëta, në cilat sekretarati i Këshillit të Sigurisë është i angazhuar. Kryesisht vitin 2018, jemi jashtë zakonisht kënaqëm i bashkëpunimin që e kemë dhe mujmë i vlerësu lartë punën të cilën zoti generale ka bënë gjatë kësaj periudhe. Tërdeva bëri të ditur se janë në fazën ushtrimeve të dyta dhe si pas ti, për ushtrimin e radhës, faza finale e përgaditjes fillon me 11 tetor dhe mbaron me 19 nëntor. Zëvendës komandanti i KFOR-it Janos tha se KFOR-i ju ofron mundësi trajnimi organizatave në Kosovë. Si KFOR ofrojmë mundësi të trajnimit të organizatave në Kosovë, që të bëjnë trajnim në nivel strategjik në vendimmarrje, si dhe si të kontrollojmë apo përgatisim këto operacione që janë shumë të kërkuara në Kosovë. Këtëherë po i përfshijmë të gjitha organizatat e forcës së Kosovës që janë gjithsej 22. Ai shtoi se me gjithë organizatat në Kosovë janë të trajnuara mirë, prap ka hapësirë për përmirësim në zhvillimin e proceseve të menaxhimit emergjent. Një vit pas në nënshkrimit, shoqëria civile po e konteston kontratën për zgjatjen e pistës së aeroportit ndërkombëtar Adem Jashari. Sipas tyre, kjo kontratë dëmton buxhetin e Kosovës për 84 milion euro.
Sipas kontratës, qeveria heq dorë për 5 vjet nga taksa koncesionare e aeroportit. Një muaj para dorëzimit të mandatit, Ministria e Infrastrukturës kishte nënshkruar në vitin 2017 kontratë publike me qëllim të zgjatjes së pistës së aeroportit ndërkombëtar të Prishtinës për 500 metra, si dhe blerjen e disa pajisjeve tjera që nevojiten për ngritjet të sistemit të aterimit dhe radiokomunikimit. Por hulumtuesi Hekuran Murati, i cili e ka publikuar kontratën, thot se kjo shifër mund të shkoj deri në 84 milion euro e jo 33.6 milion sa është nënshkruar. Ministria që ka po bën këtu është po investo pare publike në një biznes privat. Se pare që do të investo në ndërtimin asoj piste, që asoj pjeset pistës 500 metra, ajo pjesë do të bëhet pjesë integrale e pistës edhe vendodhjes aktuale të aeroportit. Këtë kontrat e kanë kundërshtuar edhe panelistë të tjerë. Ky argumenti na padisin është argument tepër i dobët edhe amatë. Pse të padit dikush do me thonë që fitan. Që thot, ata e kanë bon kesë nga veç do të me vazhdu. A ti në qka i bjen kjo? Kjo i bjen ka shku pacienti së mund në spital, këta e në të e po që a i mi ku para prak, o të doshtë me mytë, këta veç vazhdoj me avon një të në diagnozë. Ideja ka prej qeverisë, pa bukur fara analize, që ka përfiton qytetari Kosovës, që se na vendosim parën publik. Ministria në atë kohë kishte konstatuar se çfarëdo kontrate që parashë investime në aeroport duhet të jepet vetëm koncesionarit. Këshilltari i Ministrisë së Infrastrukturës që ishte prezent në publikimin e saj, tha se kjo kontratë është obligative të zbatohet. Kur ne kemi ardhur në kabinet, e kemi gjetë një kontratë në shkrume, e cila është dosht të implementohet. Edhe nuk kemi pas kur farë mundësijas, ligjore, të ndërhyjmë në të bëjmë ndonjë përmirësim. Si pas kontratës, qeveria në kompenzim heq dorë nga të hyrat e takses koncesionare për 5 vitet e ardhshme. I kontaktuar nga RTK, ish ministri Hanefi Muharemi, i cili e ka nënshkruar këtë kontratë, hedh poshtë të gjitha pretendimet se shifra mund të rritet përtej asaj që është nënshkruar. Ka muaj që në burgjet e Kosovës janë duke ligjeruar imam të cilët shpjegojnë islamin në mënyrën e drejtë që është krejtë kundërta me atë që të radikalizuarit kanë mësuar. Bazuar në marrëveshjen mes Bashkisë Islame të Kosovës dhe Ministrisë së Drejtësisë, këtë punë ata e bëjnë falas. Teologu Idris Gjigoli, nga viti 2000 deri më 2005, kishte ligjëruar për persona të rëndesh me ligjin në qendrën e paraburgimit në Prishtinë. Për këtë, ai kishte pasur kontrat me shërbimin korrektus të Kosovës për kompensim material. Gjigoli shton se edhe pas 2005-ës kishte vazhduar për pa kompensim material vetëm që të kontriboj për besimtarët e gjendur prapa grilave. Kemi vazhdu, kemi punu, nga se e kemi pa që ka nevoj njërë vëlletare ose të shprejmë kështu që ka nevojt burgosit një pregaditje shpirtërore, nga saj është i burgosën, është ndesh me ligjen, mi për ne kemi shku, kemi punu, nuk e kemi ndërprej. Dere sa e ka para po, e kanë mbyllë qendën e paraburgimit në Prishtinë. Në nënshkrimi i memorandumit në mes Bashkisë Islame dhe Ministrisë së Drejtësisë për të vazhduar me ligjëratat të teologëve në përqendra korrektuese konsiderohet hap i rëndësishëm i të drejtave të njeriut dhe përmbushjes së standardeve ndërkombëtare. I burguesi nuk ka të ardhna, nuk ka mundësi me pagu avokatin, shteti ja pagun avokatin. E deri sa avokati paguhet, se ai ka kosta si shkon e humkuë, shkolla, vajtja, gjithashtu edhe teologu, edhe hoxha, edhe ligjërusi ka nevoj për shpenzime. Zyrtarët e Ministrisë së Drejtësisë kanë deklaruar për RTK përmes postës elektronike se në bazë të memorandumit të mirëkuptimit të nënshkruar në mes të Ministrisë së Drejtësisë dhe Bashkisë Islame të Kosovës për ligjërimin e imamëve në Përburgje, Ministria e Drejtësisë për katësi shërbimi korrektus i Kosovës nuk paguan imamët për këto ligjërata, por as klerikët e tjerë fetar për të burgosurit që gjende në për institucionet e shërbimit korrektus të Kosovës. Që nga përfundimi i luftës në Kosovë, çështja e më shumë se 1600 personave të pagjetur ende nuk është zgjidhur. Sfida më e madhe për institucionet dhe shoqërinë e Kosovës edhe 19 vjet pas luftës mbetet zbardhja fatit të personave të pagjetur dhe format e drejtanishme të trajtimit të këtij problemi.
Zbardhja e fatit të personave të pagjetur mbetet sfidë e madhe për institucionet dhe shoqërinë e Kosovës. Edhe pas 19 vjetësh asgjë nuk dihet për fatin e mbi 1600 personave. Kështu u tha në tryezën e diskutimit si duhet të zgjidhet çështja e personave të pagjetur në Kosovë, organizuar nga Instituti Demokratik i Kosovës në bashkëpunim me Komisionin Parlamentar për të Drejtat e Njeriut, barazi gjinore për personat të pagjetur dhe peticione. Kanë murgun e Prishtinës mbetje martore të cilët nuk kanë të bëjnë as pak me zhdukurit edhe me luftën e fundit. Në bashkëpunim me komunën, kemi i caktu lokacionin në vërrezat e Prishtinës dhe të gjitha ato mbetje martore të cilët nuk kanë të bëjnë me luftën, nuk kanë të bëjnë me zhdukurit. Apo me ndonjë proces eventual do të largohen nga murgu dhe do të kalojnë në një pjesë të vërrezave në Dragodan. Problemin që une kom pa është që nuk ekziston një bashkëpunim më i afërt, edhe me institucionet e vendit, por edhe me institucionet ndërkombëtare. Kritika për karrierët e institucioneve të Kosovës pati edhe përfaqësuesi i familjarëve të pagjeturve Bajram Çerkini, i cili tha se nuk është bërë sa duhet në këtë drejtim. Dëshiroj t'ju kuptoj të gjithë, në veçanti këshilltarin i cili ndoshta thot mos kritikoni pa ven. Nësë unë s'kom kënë kërkujnë, por kom kënë punës të cëla nuk përbohet. Hulumtuesja Teuta Hoxha Jahaj kërkoj më te për presion ndaj krerëve institucional, por edhe ndaj Serbis që të bëtë më shumë për gjetjen e personat të zhdukur gjatë luftës së fundit në Kosovë. Dy ditë pas raportimit radio-televizionit Kosovës se në klinikën radiologjike në QKUK po përdoret kontrasti ndaluar magnevist, ka reaguar Inspektorati Farmaceutik i Ministrisë së Shëndetësisë duke konfiskuar sasinë mbetur të këtij produkti në klinikën radiologjike. Dy ditë pas raportimit të radio-televizionit të Kosovës se në klinikën radiologjike në QKUK po përdoret kontrasti ndaluar magnevist, ka reaguar Inspektorati Farmaceutik i Ministrisë së Shëndetësisë duke e konfiskuar sasinë mbetur të këtij produkti në klinikën radiologjike. Kontrasti magnevist ka kohë që është përdorur në këtë klinik tek shumë pacientë të cilët kanë bërë ekzaminime përmes rezonancës magnetike. E ky produkt i cili thuhet se shkakton depozitimin e hekurit në tru, duke u marrë në mënyrë intravenoze, në tregun farmaceutik të gjitha shteteve të Bashkimit Evropian, është larguar para një viti. Një rekomandim nga Agjencia Evropiane e Banave për largimin e kontrastit magnevist u ishte dërguar edhe autoriteteve kosovare, gjithsisht Agjencisë për Produkte dhe Pajisje Medicinale të Kosovës. Në bas të këti rekomandimi, në marsin e këti viti, AKPM si organ përgjegjës i banave në Kosovë, nëzori vendimin për ndalimin e ti. Por këte vendim, AKPM e mbajti brenda institucionit, duke mos e dërguar atë në organet kompetente si Inspektorati Farmaceutik dhe Ministria Shëndetësisë, që ilaçin e ndaluar magnevist ta largojnë nga tregu farmaceutik në Kosovë. Të ndërruar shikues, kaq për këtë edicion lajmesh, miru pafshim.